Egnatia ka ndërprer bashkëpunimin me trajnerin Gukas Shmagani. Rezultatet e dobta janë bërë shkak për këtë vendim të skuadrës rogozhinase për të shkarkuar teknikun e tyre, ku me sa duket humbja e fundit ndaj Kuksit, me rezultatin 2-0 ka sosur durimin e drejtuesve. Teknikun nga Bekini u afrua në gusht të 2020-s, në skuadrën me ambicet e mëdha, ku falpunës e mirë sigurojnë gjitjen e elitën e futbollit shqiptar. Klubi ardhurisht tazi në superiore, me skuadrë të re, administratë të rinovuar dhe stadium të rikonstruktuar, kishte të gjithë komponentet e duhur për të pasur sukses, ku dhe i arritën t'i bënin një nisje pozitive sezonit të ri, teksa arritën t'i merrin barazim Tiranës, të fitonin me Kastriotin dhe Laçin, madje siguruan dhe kualifikimin për në çarkfinalen e Kupës së Shqipërisë. Lajmi vjen si një rufe në qiell të pastër në opinionin sportiv, duke qenë se kampionati sapo kishte filluar dhe Egnatia kishte 3 pikë më shumë sezona e ftohtë renditjes, dhe sidomos në një kampionat me 10 skuadra ku konkurenca arrin kulmin, është e vështirë të kesh pretendime më të larta. Gukas Shmagani bëhet kështu trajneri i tretë që shkarkohet në kategorinë superiore, pas Vukićevit të Laçit dhe Edi Martinit të Teutës.